Tu que faltou? Tô não. Po, përshëndetje krejtve, si kaloni, a jeni mirë? Fuuu, oh, sa veta janë të shkryt. Ki. Nuk ashtë normal dema. I pari ishte sot, Roni, Himaj, Siari Gaming TV i dyti, Blue Monster TV edhe krejt e tjerë. Jeni krejt nisha si ashtu. Po, edhe 100 geti fëllë më shumë. Dim ato që nuk e din, ose që kanë arru, jo se se kanë pa Instagramin. E kam ditë lindjen sot, 28 vjeti boj. Edhe 100 geti, urime ditë lindjen kingi fëllë më shumë krejtve. Ku je, dima jam në shpi, si gjithmonë, këtu e kam bejzin. Urime kampion, urime ditë lindjen fëllë më krejtve. Po. Oho. Urime. Fëllë më krejtve. Ju dua shumë. Djema, sonde, kemi FIFA 20, një giveaway. Kemi, sigurisht e pap në story, ekstra shkova me e ble sot. Për giveaway, PlayStation 4. Dhe krejt ato që janë live këtu, këtë 3 herë giveaway nga 10 euro kush fitonën. Pu, urime shumë të mdhaja, fele me shumë djema. Po, më saroni me bo like këtë video që ta shofin sa ma shumë veta, që të vinë sa ma shumë, që ta shofin këtë giveaway PlayStation 4, FIFA 20 dhe tash 3 herë nga 10 euro PlayStation 4 ose për V-Bucks të Fortnite-it ose qëfar duni për 10 euro. Big giveaway. Dima, unë kam thënë në rendin e fundit kur isha live, shpresoj që ta marrë dikush që nuk ka PlayStation në shtëpi, e fitonën, e meritonën. Inshallah të jetë kismeti që s'ka dikush shumë pare, jo se ka nevojë. Dhe ta shohim. Dhe e thon pikë këtu. Dima, që edhe shokët e mi për shembull kanë komentuar, jo se kush rrit te mi. Nëse delën një shok i ngushtë që e kam unë aty në koment, për shembull fitues, nuk ja jap, jo se një kushëririt. Do të thonë tash nëse del për shembull një kushëri ose bejzi nëse del, se do shta në bejzi ka bo koment, se si dihet kur, se janë dikun ke 5.000 diçka komente që e kam bo ashtu si duhet, por ne prapë se prapë i kontrollojmë. Edhe kam pas shumë veta, për shembull kam bërë tash kohën e fundit. Ja, u atërgoj këtu. Pritni. Ka du ta eqesh, window capture. Po, prit, Pashe, atër. lyshonën. Ka ta po? Po, E, po. ja, dhe ma tu atërgoj krejtve. Si e mendoj, ja kurim për shembull në Instagram të mu. Jam në Instagram tash për shembull. Kanë komentu, kanë bë like-a. Disa, jo se shumë veta, për shembull e bojnë çdo herë tre shok të njëjtë, për shembull, e bojnë 20 herë, e bojnë 100 herë, komentojnë. Djema, ato s'kan shans, do më thonë vetëm njërë quhet nëse i kam bo gjdo erë tre shok të njajta. Këtu, për shemull, ka shumë kam pa që e bëjnë gjdo erë të njajtin, për shemull, ose tre erë të njajta të shok, ose shoqe. Këtu ndoshtë të duket, shko ma posh njërë, që ta shifni edhe ju që farë mendoj, për shemull, shumë veta e kam bo ashtu. Ja, për shemull, po. Ja, Anes Koliqi për shembull e ka bë 2 herë Enis Koliqin. At Enis Koliqi, at Enis Koliqi. Ka të mendoj për shembull. Këtu Ja, Anes prap. prap Enis Koliqi, prap e ka bë 3 herë domethënë. Edhe palesa herë ka bë 10 herë, 20 herë, 100 herë. Ja, prap e ka bë 4 herë për shembull, 5 herë. Shok të njëjta i ka bë. Dhe ajo nuk quhet se merr ajo ekstra vetëm një herë, vetëm 6 këtu, po palesa herë ka bë. Po, dhema kjo prit YouTube
random, kjo është faqja. Kjo është YouTube, tjetër ja, është Instagram. Po, kjo është në Instagramit. Këtu neve filtrojmë, për shembull, krejt ato që kanë bë duplikata 2 ose 3 ose 4 ose 5 të njëjtat njerëz, koment. Ato i fshin. Ato i fshin komplet. Dhe minimum do më thonë 3 shoqë që i ka bo, tak, edhe i merën atër për shembull. E bëjmë atë postimin që e kemi bo me datën për 23/5 dhe zgjidhet fitusi ashtu si duhet. Po thash edhe njerë, nëse ashtë një shok i ngusht që e fitonë, njëse një kushëri, unë s'duhet t'i apë ati. Duhet t'i apë dikant për shembull që nuk e njofë që ka nevoj. Se unë e di krejt shokët që i kam për shembull që i njofë, ato s'kan nevoj për PlayStation, i kanë të gjitha. Ose të familjes për shembull. Për ndryshe ma mirë për qefja apë një dhe ta fitohet dikush prej jush për shembull, që sa t'jap dikant për shembull që e kam shok, që e shof dit për dit, ose e shof një në javë. Dhe e di që ka PlayStation 4 në shpi për shembull. Edhe ndoshta e merren edhe e shejtën atër. Unë duhet t'jap dikujt që ja vlenën. A u zgjat fitusi jo, ala jo. Se është ma uf, insta t'ture. Djema, seftën e parta qesë në Instagram se jam live. Ekstra hyra pak ma herët që njerëzit ta shofin që jemi live dhe ty mbrenda. Dhe qesim, ta shti shpet në story që jemi live. Vetë pa qesë me PlayStation 4. Shkryu Bejzi, që jemi live këtu, me svoj e pa. Djema ja, kush nuk e ka pa, PlayStation 4. E në njerë. Shqip të zëbim në Samsung Shines. Ok, këtu shkryu nën, shkryu e për shemë njerë, jemi live. Ti lexoj pak e shumë komente, çfarë. E para erë s'kom Instagram, oke, okay. Nëse do me lujt të kjo loja, duhet për shemë me pas Instagram. Asun shipe s'kam. Falni ato që s'kan, na falni. Shumë veta shkryjnë urime dit lindje, fëllë me shumë për kretve. Asun s'kam PS4, oke, okay. Jemi live. Këtu, në bua të swipe up. Në qëfë se fitoj, unë se kam... Ako në një PS4. Okej, okay. Dje më thash une, isha la fitonën dikush që s'ka PlayStation 4 dhe që ka nevoj. Jo dikush që ka 1 milion në konto dhe PlayStation 4 është vetëm diçka që i vinë këshu kot. A trikoja e noizit ashtë ajo, po dje më e lirin blue light. Krejt kush kam pa. Që shkru mi në Instagram shpet që jemi live. Dhe ta qesim. Dhe atërja fillojmë. Seftën e parë me 3 giveaway nga 10 euro që u tregova për PlayStation kart, ose për VBox, ose Xbox nëse ka dikush, ose për PC. E regulojmë atër. Unë e të provoj dhe më thonë krejt prej YouTube-es këtu që janë live, që komentojnë. Ta provojmë një rabonën, për ndryshe, keni ko 40 minuta, japim ko, e boni një YouTube, komente, po ta, sefte ta provojmë variantën e parë, a mundet për shembull tash me linkun, me marë kur jemi live, ta provojmë njërë, për ndryshe atër ju tërgoj cilën video, duhet të komentoni, edhe atër gjitha ato që kanë komentu, marim pjesë në ato 10 euro. Ok, tash e shtiva në story. Jemi gati, djema sa veta jam live. Dhe shkruni, komentoni, sa ma shumë. Jo, do t'ske net. Nuk bon, a? O,
YouTube. Jemi të provu djema bonën me YouTube-ën për ato 3 giveaway. Për FIFA 20 dhe PlayStation 4 dhije që krejt ato në Instagram, ashtu si e kam shkryt, ashtu fitojnë. Për tash, krejt që janë live, pu mbi 300 veta janë live, fëllë më shumë krejtve, jeni të mrekullueshëm. U të regoj tash cilën video me komentu, u atë regoj tash në YouTube. O të mohë mërë salmi së mamë. Ne, ne. Më të cegi në vedës. Si të cëve hije në shribe? Vend së fakt i kish? Dë video. Ja, tash u atë regoj në cilën video, boni tash koment. Keni kod derim 6-10 me komentu. Dhe atyre zgjedhim 3 fitus, i zgjedhim 3 fitus pi aty. Tash u atë regoj. Bas komentir. Ok. You checked. Ku ishte këtu? Krejtve, këtë video në këtu. FIFA 20 chip XXL pack opening highlights. Këtu që janë bi 4000 shikus. Këtu me komentu, tash janë 21 komente. Shkruni. Hashtag giveaway. Ku është në jo hashtagut? Se këtu zbonën. A, ta zbonën. Hashtag giveaway shkruni. Shkruni krejt hashtag giveaway të kjo video. Shko që lartë. FIFA 20 chip XXL pack opening highlights. Që e kam bo. Këtu jam bi 4000 veta që klikime që e kam pakat video. Edhe qitë në chat. Bo. Streamlabs të komentet. Oh, here. Okej. Tu e s'pa mo. Opa. Mermos. Okej, e qita linkum. Komentoni këtu. Hashtag giveaway. Hashtag giveaway. Ku ishte këtë dyshja? Kështu shkruni. Shkruni mirë. Se përndryshe se mirë. Të më thonë jo këtu, live që jemi tash, po në videon e YouTube-ës që ua kam të reguer. Linkun e keni. Okej. Tash keni kod edhe 6 minuta me komentu. Ose unë përgjej, djema e dërgova linkun. E dërgova linkun. Hapni linkun. Shkruni në koment hashtag giveaway. Dhe atër deri në 6-10 i zgjellim 3 fitust që janë këtu live. Për 3 erë nga 10 euro. Do në thonë, nëse fiton dikush atër ke 10 euro për PlayStation kart, jo se për Fortnite, Fallbacks, jo se diçka tjetër. Juve vendosni nëse ka dikush i Xbox me thotën e genti në Instagram me shkrunën. Une jam fitusi me foto edhe me emrin kretë në regull e shofim. Dhe gjithë fitust, do në thonë nëse fiton tash këtu në giveaway. E marim Instagramin, me thirë në telefon dhe live shkojmë këtu në telefon. Që ta din kretë që jemi live. Edhe fitust për FIFA 20, edhe për PlayStation 4. A i fitu si që e fiton, unë e thiri këtu në Instagram telefon, e shofi të gjithë, shpresoj që e fitu si PlayStation, ose FIFA 20, e kap telefonin, e hapen. Mos haroni, mos komentoni këtu po të video që e të kanë dërgu linkun. Besi qita dhe njërë linkun, që shumë veta mendojnë. Ja, këtu është linku, hapni këtë link, dhe shkruni aty hashtag giveaway. E jo këtu të kjo qati. Po prapë se prapë jeni nisha që e shkroni së komentoni sa ma shumë. Falim deri shumë. Dhe mësaroni, kush nuk ka bo like ose follow
në Twitch, Getinjo77, mos haroni. Aty të i çdo erë, çdo fund jave, i bëj 30 loja në Food Champions. Keni loja të mrekullueshëm prej meje dhe të provoj sa më shumë të luj tash kohën e ardhshëm dhe të tregoj se kush është lojtar shumë i fartë në FIFA dhe shpresojmë që të mbrim top 100 aty ku isha vjet, të japim gaz dhe të bëmi mashina së bashku dhe të tregoj skills e shumë se ndë tjera që të mësoni edhe ju si ta fitoni shokun ose vllajn. Ok, Kejti kumbo, ok, super. Djema për giveaway, për PlayStation edhe FIFA, i kam të rëgu. Duhet do më thonë follow Instagramin tem, Getinjo77. Follow atë që kam të rëgu giveaway, atë postimin, edhe tag 3 shok shoqe. Ato duhet me i bo, edhe është në krejt në regull. 400 komenta, ha, prej 21. Skorpioni. Nuk jeni normal. Edhe 3 minuta, po, edhe 3 minuta. Kur kam mu prezentu fitusi. Sefti, i prezentojmë ato 3 fitus. I tërgojmë krejt live. 3 fitus për qarë? 3 fitus për 10 euro që i fitojnë tash. Nga 10 euro, për PlayStation kart, për Xbox kart, ose për Fortnite, V-Bucks, ose për diçka tjetër. Urime dit lindjen, fëllë me shumë krejtve. Hello, it's Emir, përshëndetje. A kime lujt sot Pro Club? Jo, djema, mbram kemi lujt Pro Club. Unë kam dash të ju në Twitch, dhe me lujt një 10 loja, Food Champions, por... Problemi na dul, Anglia që kishim mbram loj, na shkrujti ne, hej, a mundet për dje, mbramje me lujt kundra atyre, se për të djelen s'kishin ma lojtar. Edhe neve u bom 11 lojtar, edhe lujtëm kundra Anglis. Lojën e pare hupëm 1-0, lojën e dytë e fitum 1-0. A mundet ta dje kush edhe a gollim? Ta tregoj edhe në Instagram atë nesër ose në YouTube. Kundër Anglisë që fitum lojën e dytë 1-0 edhe është një gol të mrekullueshëm. Urime ditë lindjen, urime ditë lindjen. Fëllë me shumë krejtve. Jeni krejt Nisha edhe Bisha. Janë 366 vet live. Dhe keni ko edhe 2 minuta me komentu të kjo linku, të kjo video. Ua të regoj edhe njerë. Kush nuk e din, pash i zgjat 3 fitus giveaway nga 10 euro PlayStation card, jo se Xbox, jo se për Fortnite, V-Bucks. Shkruni, komentoni aty giveaway, hashtag giveaway, ja ta shkru Bazy. Edhe 100, fele me shumë, krejtve. Dhe mos haroni me bo follow ose like në Twitch, Getinjo77, besa qitë linkun shpet për në Twitch. Dhe 30 sekunda 18.0 në urime geti. Falim deri krejtve. Jeni krejt Nisha. Ja linku për Twitch. Apo nuk u bo? Ha? Su bo? Linku duhet me kopju dhe me dham në internet. Edhe nimi tjera. Për ndryshe në description e kemi linkun e Twitchit, kush nuk më ka bo follow. Dhe u bo 60 dhe tash i zgjedhin fitust për ato. Shko, window capture, jo. Po, na 200 atër poshtë. Ashtu. Tash shkojmë linkun e mire YouTube-ës. Ka. Ma qa njërë sa u bon. E, ma bo. Ajde sa u bon, pare sa u bon. Po, presin e 26. Okej, tash zgjidhet fituse i par. Dhe më thonë ato që kanë bërë double. Ato që kanë bërë double, ato nuk ja vlenën. Vetëm njerë vlenën. Jeni gati? Ajde i merë kretë komente. 222 komente janë që kanë bërë
Vërteta, disa kanë bo 2 erë ose 3 erë e kanë shkrujt. Po quhet vetëm një erë, jo se dikush e ka shkrujt gabim. Atër s'kam që atë ndimoj. A jeni gati? Vjemohë dhe në Sigvenë, ju shribe në YouTube kanal. Po, shkruni fitusi, ne shkrujnë YouTube kanal dhe të më thire në Instagram. Ama i vërteti. Jo të më thire një qim veta këtu. Si ashtu e kontrolojmë. Po, si ashtu e kontrolojmë neve krejt. Fitusin e shkruhet direkt. Okej. Okay. Ash, gati. Bejzi e zgjedh fitusin e parë. 3 2 1 let's go. Pa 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 pa. John Wick. John Wick. John Wick fitusi i parë. John Wick shumë mirë ka qenë live. Jo? Po, shumë mirë ka qenë live, bëhe foto. John Wick. John duket atë vizën në posht, Wick e ka. Shko këtu, të komendet. Në e neti. Të komendet, ajde John Wick, ku është John Wick? John Wick, ja shkrojt. John Wick shkrojt, ja. Këtu. John Wick, fëllëma. Osë musë rëmohin? Po, John Wick shkrujmë ne. Ne, Instagram, ta shenë një qënë veta, të thurë në ishaj. Se di ashen, ndoshta... Ne të nashkruen privat, po. Në YouTube. Hello? Hello? Hello, Shipe. Ja, Shipe, si ka një gjevi, të shëndetje. Je ti fitusi? Ah, okay. Po, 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 jo, jo, jo. A jeti John Wick a jo? Në YouTube? Jo. Ah, okay, no, atër është në regull, nuk... Jo, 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 në regull është atër. Aj, tung, tung. Dhejtë, ja thash unë e sigur të thirin disa. John Wick, të lutëm shkrum, në shkrum në Instagram. YouTube, YouTube, vërë Insta të fail. Apo në Insta, okay, yeah. Në YouTube shkru atër. Në shkrum në YouTube. Po në YouTube ku të shkruaj? Ja, ka që është një. A, John Wick, shkruaj si e ke në Instagram emrin. Shkruaj shpe John Wick, je këtu live. O man, une jam. John Wick, shkruaj në Instagram. Shkruaj në Instagram, se për ndryshën atyri një qim veta këtu, si gjithmon. Jo dhe privat, ka shenë shqipë. Mos luni me ndjenjat njerëzve. Po kur na bojnë telefon. Prej ta shofi një John Wick. Une jam. John Wick po shkruhe në Instagram si e ke emrin. Për ndryshe nuk e dim. Jo, këtu një nga shkruhe. Edhe, edhe këtu shkruhe. John Wick shkruhe këtu Instagram. Hi, po, rino, vis posht. Une si jam. Rinor Ismaili Ismaili Iot. Okay. Ja dhe ka shkrujt. Qët Rinor Ismaili më kishte shkrujt djema. Nuk e kap telefonin. Do shta ka emocione. E, ashtu shkrujt. A, s'munde me fol, nuk muj, sorry, se s'un ban. Okej, okay. S'ka problem. Ka emocione pak. Ka, do shta emocione. Po, fitus 10 euro, ja ashtu shkrujt këtu krejtve nëse... Prit, shefe, kamerën bes. O... Më, o, sa afrë qënë. Ja, Rinor Ismaili, ma në fol nuk muj, sorry, se së më banë. Okej. Okay. Ska problem, Rinor fitues, fitove 10 euro. Dhe, vazhdojmë të i dyti fitori. Tjetri, no? Fitues i dyti, po, direkt, të regoje. Ku duesh e bënë? Qitë e këtu se të në Streamlabs, që... Hje. Po, edhe dyshin, ashtu, perfekt. Dhe ta që zgjatë une, direkt. Let's go. Hajde. Kur dalë prap John Wick.
Erion Islami. Erion Islami. Për të bëj foto dhe njërë. Qëtë? Erion Islami, fitusi dytë. Për 10 euro. PSN kart. Jose. Fallback kart. Sa e kem Insta sa dhe shikë. Erion. Na shkruj këtu si e ke Instagramin. Please, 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 please. Ku është Erioni, ku është Erioni? Presim një minutë, po më flangë me rapit. Presim e një minutë, dy minuta. Erion ku je? A je këtu, se fitove, ndoshta. Po, ja shkrujti. Erion pik. Erion pik islami, ja? Me dy ija. Om shloss. Ok, ta tyrim njerë. Erion. Si kishte? Qo njerë, Erion pik islami. Po. A, e ka privat. Dut, ok. Erion pranoje friend që ta kam dërgu dhe thirëm telefon nëse mundesh. Hajde shpejt. Dhe vazhdojmë atër me fitusin e tret dhe atër vinte FIFA 20 giveaway dhe ma në fund të PlayStation 4. A jeni gati? Hajde Erion, nëse mundesh pranu. A, ta shë ka pranu. Ashtu e thirë, të shofim njërë, a ta kape telefonin, a jo Erioni. A ka emocione, a ka... Qitën ka mirë njërë, a e tregon mirë, a jo, që se shof. Të shofim njërë, kamera se qëtë kemi këtë. Apo? A, mo hië. Ashtu shkrujt, ashtu shkrujt, ashtu shkrujt. Për shëndetje. Kape telin. A e ta shofi njëra ta kape a jo. Do shte dhe Erioni nuk i bonen. Oh, e kapi, Erion. Për shëndetje. Andën Gjon. Për shëndetje. Si e si kalon? A, super, shumë mirë, shumë mirë. A? A i urime njërë për 10 euro. Mirë, super, super. Faleminderit shumë. Sa vjetë që ke? 12. 12 vjetë? Prej ku je? Nga Prishtina. O, nga Prishtina. Super, nice. Nice, nice. Shkrum, qëfar donën? A donën për PlayStation? 10 euro? Apo donën për fallbacks? Apo për qëfar? Shkrum në Instagram. Ok, të shkruat. Ok, super. Okay. Faleminderit shumë. Tung, tung. Miru pafshim. Kalosh mirë. Faleminderit. Ciao, ciao. Ok. Erioni fitoj i dyti. Folëm bashkë. Tash shkojmë të fitusi i treti. A jeni gati krejt? A jo. Dhe. Bejzi. Tre. Una po ti? Ti. Tre. Dy. Një. Let's go. John Wick trap. Altin Hajra. Altin Hajra. Kushti na thirr dikush tjetër. Altin Hajra. Altin shkruaj shpejt si e ke emrin në Instagram. Altin Hajra fitusi i tret. A u zgjedh fitusi PlayStation? Jo, hala jo. Tash fitusi i tret për 10 euro. PSN kartë, ose diçka tjetër. Rish ta ma. Së ti. Thirë dikush në Viber, ose di. Ku si ishte? Altin Hajra. Altin Hajra. Altin, nëse je këtu shkryj shpet, se për ndryshe fiton dikush tjetër që është live.
nëse lexon dikush Altin Hajra, fëllë me Altin, shkruje Instagramin si e ke. Kjo? Po. Ja, Adonis Visposh Berisha. Visposh Berisha Nish. Ja. Nuk e dhe Adonisi kishte po follow, po s'mundemi me e thim telefon. Ti shkrym njerë urime. A, tash. Ashtë regull, e thirim telefon njerë. Ta shofim a e kap telefonin Adonisia jo. Hej. Në rishta e ma. Kujti. Më falë, smuj me folë. Oke, okay, s'ka problem. I shkrymi problem. Adonis me trego, shkrum këtu në Instagram qëfar donën, a donën për PlayStation kart 10 euro, apo donë për kompjuter, për Fortnite fallbacks, apo për qëfar donën, shkrum këtu në Instagram. Dhe vazhdojmë tash, djema, për FIFA 20. Do në thonë FIFA 20 është veç, s'po, fake është. Rishtës? Së di kush fake o të me? Ja. Kush fake është? Kush është? Altin Hajra. A, ah, ki. Okay. E, është fake, a? Nej. Po, këtu normal Altin Hajra ashtën. Ja, kjo ka me nish. E, dhe kjo ka me nish, o ta nuk ashtë. Kush bën telefon? E? Prej ta shofi njerë, ta ledzojmë njerë a ashtëm në i vërtet. No, po, ta mam. Prej ta shofi njerë. Dalu Altin Hajra me të mdhajo të vërtet. Po, shkruni edhe njerë, Altin shkruje nëse je. Të shkruva Altin, të madhin, ama Hajra normal hëndu të madhë të kjetë, apo jo? Ja, Altin Hajra, ja ku ka shkryt. Ky është? Po, normal ky është, po. Po, Altin, shkryja atër si e ketë vërtet. Si ishte ky? Instagram, se di. Se një tjetër më duke që kishtë shkryt, se di kush ishte. Altin, shkryje me njerë, shipet, me njerë aty, tu e po. Une jam. Altin, shkryje Instagram si e ke, apo ishte ti? Ky si që ishte në Instagram të shi? O, oh, unë jam krejt shqipet, e nuk jeni normal. O, oh, këtë tjetëri, fake account, me njerë, unë jam. Me njerë. Prej, qkojen... Prej, të kush? Përshëndetje? Alo? Po? Po? Po, po, aj jam. Kush je ti? Po, oke, okay, ndregu. Oke, okay, aj, tum, tum. Po, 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 hajt. Kush është Gerbe? Shihet du... Ha? Kusha është në? Eduard Gerbeshi. Ha? Djema, nuk jeni normal ju. Krejt me këto fake account, fake është në. Djema, kusha është i vërteti? Prit shko... Shefe këtu... Në komente. Si që është dhe njërë? Dhe këtu i shkrym neve atër. Si ashtu krejtve këtu t'i shkrujmë atër. Krejt këtu në që e kam bo. Si që është? Altin Hajra. Altin Hajra. Arbi. Arber Veliu. Erion, Adis. Na falë një pak, po shqiptart gjdojrë me fake, me sende, duhen me fitu diçka. Nuk janë normal.
Po, te Instagrami s'munden me bë kështu, se është vetëm një fitus që ka emrin ashtu në Instagram, prandaj as mos u mërzitni për atë. Jo, nuk ishte kjo, ja. 8 minuta. Normal kjo ndoshta ka qenë. Ca dhe në Instagram alti najra kishte. Jo, në Instagram e kishte ndryshe. Ja? Po. E për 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 e Blokojme. Thiri non-stop njerës. Ta shofi njerë. Ska gajle, për ka të poshtu të lam, ti shkruj ma tërë ma mbra pa këtu direkt. Direkt po boj 100 fake account. 100 fake, po e shofi me minutat kur ka shkrujt. Edhe e dim. Jetë vash fi fondërt. Ka shumë, ej. Mos më thirrni në telefon. Ja, altin hajra. Ja, ku është. Këtë e kësebe? E? E te? Ky është. Ky është, sigur? Po, normal këshu ishte e shkrujt me, dhe ky duhet jetë. Altin hajra. E ne kam mëndu ndoshta dy. Ta ishtë, ta e të so kësebe? Po. Po, altini është. Si e kishte? Normal ati me hajra, dul fitus jo hajra. Edhe e po, kjo është, altin hajra, kjo është në fitusi. Kshu e kake. Okej, ja ti shkrujmë shpet në Instagram, ta shë gjetë ma në fund, që shqiptartë pëj cjeka, ta shofë njerë. Gerbe. Shi. Edu. Po. A e ta thiri mjerë tash, ta shofi njëra është në regull. Kishtë dy altin hajra, po është në kjy, se bepi është me atë madhe dhe hëtë madhe. Prandaj. Oke, nuk në shkryj ti. Ti shkryj me njerë, po kjo është në regull. Të vazhdoj me FIFA 20. It's basic. Të filloj me FIFA 20. Bëhe linku në Instagramit. Instagramit. Prit altini kishe shkryt. Ku? E ta ledzojmë në chat. Po une jam, të kumë shkru edhe njerë altin vis posht hajra e kam. Thotën. Po, okej, okay, nuk em vyn ato dhitën se nuk FIFA asen mundemi. Më thonë dikuj tjetër. Prit, shtype njerë. Vas. Oke. Në regull ashtën, ec për FIFA 20, vejzi. Ca e shqiptartë. Haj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 
sa shumë komente ishin. Po. Mm. Ah, ja, tash, okej. Okay. 5429 komente janë të vërteta. Shefe një Streamlabs a të rëgohet live a jo. Se po, ndryshe shqiptarët me ndojnë. Po, të shofim këtu, ashtë në regull. Hona barbi këshajs. A jeni gati për fitusin, për FIFA 20? Po, mirësh. Tash është në regull, e kemi gjithë gati. A jeni gati? Bezi shtypët ti tash startin, FIFA parin, 20, për FIFA 20. Kjo është për FIFA 20, jo për PlayStation 4. Let's go! Fitusi për FIFA 20 është Andin Thaçi 7. Andin Thaçi 7. Andin Thaçi 7 me një thirrim telefon. Andin Thaçi 7, a? Ti shkruaj me një urime për FIFA 20. Andini e kishte bë follow, e pashun këtu, i kishte bë tag tre shok. Arglobnik like-et. Po, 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 mua ndoli. Yeah. O folgen, ja. Ne, o like-et, bitrok. A po se ke bërë asho? Follow, tag, like, cut, postim. Like, cut, postim. Po, shefe njërë. Ja. Yeah. Si gjështë, Andin? Andin Thaçi. Ishtë da. Prit në njërë. Ja. Djema, Andini, i kishtë bo, ta shepam, ti të regojmë. Nisa tu ishtë arsofo të shribe. Prit, ta shofim këtu shpet. Andin, Thaçi, 7. Aj, ka bo follow. Ka bo follow. Por, ka bo një send karu. A i ka bo tak tre shok shoqe. Po këtu, like cut postim, që shkrunën këtu, normal se ka bo, se e kontrolumne. Nëse i pen, është një tjetër Andin Thaçi, shifë njërë. Do të thonë, kur jeke fotoja, like-at krejt që janë, Andin Thaçi është një tjetër dhe jo aj. El Sofet, Svanska Iro. El Soni! El Sof! Fëllë me shumë për donate për 20 franga, urime dit linja njeri edhe 100 tjera. Fëllë me shumë, El Son. Zotit i shtofti, shala, sa ma shumë. Shifemi së shpejti. Fele me shumë. Bone prap, po djema tash, do më thonë, se kishte bo ato që duhet. Po ti i shkrojte mua. Po i shkrojte, s'ka gajle e këthejnë. I thamë që se kishte bo like këtë postim. Tash, zgjedhim tjetrin, no? Tjetrin, po kjo është në për FIFA 20, prap. Dhe shmërsojmë se i ka bërë gjithashtu si duhet. Altrim Sejdiu. Ajë të shofi njerë, a i ka bërë krejt ashtu si duhet. Altrim Sejdiu. Altrim. Altrim këj po. Këj po. Altrim Sejdiu. Po, e ka bërë follow. Mundesh të qesish aty. Altrim se i diu. Altrim shkrum në Instagram, une i shkrujta e bora friend, duhet e ka akauntin privat. Ja dërgova. Tash Altrimi që ka fitu FIFA 20, ja bona për friend, isha lash këtu, dhe ka fitu FIFA 20. Fitu si pa, do më thonë që fitoj tash realisht, është në Altrim Sejdiu në Instagram, është kështu.
E ka privat, për ndryshe kishim thirë, ta shof njerë, a e ka pranu, a jo. Jo, se ka pranu. Shpresoj që të na shkrua. A trim se i div uri me babik. Djema! Shqip që kjo pjetën këtu, janë 11.000 komente, këtu ti veç 5.400. Shpegoja dhe njerë. Ato... E kam shpeguar për ato komentet. Janë vërtet 11.000 komente, po shumicat e kam bo koment për shembull 10 herë kanë komentu dhe kanë komentu 10 herë personin e njëjtë, jo se 100 herë e kam bo të njëjtën, i kam bo tak 3 shok ose shoqe 100 herë të njëjtën për shembull, dhe ato i filtronën dhe i heken kjo, ja, giveaway. Për shembull ky Erdin Ademaj 3 herë këto. Ka shumë veta për shembull që kam bo tak 3 herë shok shoqet të njajta dhe normalisht se ajo nuk quhet, s'munde të rejtë njajta, quhet vetëm një herë dhe prandaj gjysmat e komenteve janë që i filtronën, i heken, vetëm ato që e kanë bua ashtu si duhet, ato atyre i quhet. Dhe tash, a jeni gati? A jeni gati, a jeni gati, a jeni gati për PlayStation 4? Kush është gati? Kush është gati? Qitemo. Djema, cili emër duhet aty të dalë? Cili emër duhet aty të dalë? Na tregoni, na shkruni. Ska shansë me fitune. Dion, si dit kur? Urime dhe një qënë tjera, gëti një feleme shumë krejtve që jeni prezent këtu. Jeni të mrekullueshëm, jeni gjithë nisha. Une, po, jepi zjarë, po, shipe gati. Urime. Sa të dosë më erë rikë vërtë gërë. Vosë, gjithë më vëtë. Djema dhe, kjo giveaway nuk tjetë e fundit. Se shpejti, dvinë edhe shumë giveaway tjera, prej mje. Bashkë ndosha me dikon tjetër, me vlajnë ju se sejnë, po shumë tjera. Sidomos kur dalë PlayStation 5, pi. Po, tash prap se prap, ja fillojmë, zgjellim fitusin e PlayStation 4. Bezi, je gati, ta shtypim bashk. A? Shtypa ti. A? Shtypa ti. Sigurt? 3, 2, 1, let's go. Ajte! Irjet Halili. Foto Irjet Halili. Shefe Irjet direkt. Po t'i këtë bollë gati. Ta kontrollojmë një. A? Se ka... Të likes Irjet Jet. Ja. Se ka bo like. Vërteja. Se ka bo like-a. Shive dhe se ka bo. Follow më ka bo mu. E, follow për këtu të këto. Cek mo vim rejt. I rjet prit të shofim njerë këtu. Djema a ka bo. Të faqja të postimi a ka bo. I R, J, ja. Ska. No. Hej, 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 hej. Shefe të kamera njerë. I rjeti ka bo gjithë në regull. Po të postimi, të like-at, prit, ta qënë pak ma lark. Nuk e ka bo, zduke të shmir, zduke të shmir, djema. Nuk e ka bo. Like postimin. Gjith, yes, yes. Yes. Unë e kam thënë, janë 3 sende për më bo. Like up postim. A shkrunën janë komente. Shkrunë atë, e. Qo, këtu? Hie? Këtu. Kam shkrujt këtu. Me datën 23.5.2020. E kam ditë lindjen. I boj 28 vjetë. I bora sot 28 vjetë. Me kenarësi, dua të dhuroj një PlayStation 4 dhe një FIFA 20. Për të qanë pjesë e lojes, duhet
follow Getinjo, follow e kishtë bo. Tak, tre shok shoqe, i kishtë bo. Like këtë postim, nuk e kishtë bo. Do në thonë tash, se ka bo like postimin, s'ka PlayStation 4. Fiton dikush tjetër tash, edhe zgjedhim dikon tjetër. Me 23.5.2020 do të zgjidhen fitusit në YouTube. Bëu pjesë e lojës, ju uroj fat. Ishte krejt postimi ime. Ai e ka bo nishin, e ka bo dyshin, nuk e ka bo treshin. Nuk e ka bo treshin, e ka shansën dikush tjetër tash. Bejzi, je gati, jeni gati. Ajde, 3, 2, 1, let's go! Awesome. Oh, se shtifa let's go, tashi. Kev Harris. Control. Oh my god. Oh. Edhe ky se ka bo. Edhe ky se ka bo. No, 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 no. Kev Harris. Ka bo follow? Kev Harris, ka vinjo? Jo, as follow se ka bo. Do më thonë, prit. Do më thonë, këtu shkrun folgen, do më thonë, nuk shkrunen edhe ti me bo follow. Ay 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 ay. Yes, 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 yes. Shqyr. O zot falënderit edhe një shans. Jemi zot dita e shansave. Këtu prit tua tregoj kredve që ta shofin gjithë në YouTube, nëse ep kev ha. Is është ky dyti. Tema, këtu follow, folgën shkrune, do në thonë ajs me ka bo mu, sefte në parë katë. Ishte numër një për me bo, për me hy në pjesë të lojës. Dhe ajs se ka bo, prandaj tash, zgjidhe dikush tjetër, e ka dikush tjetër fatin. Ska qan fati këti, për ndryshe kishte bo tre ta, ka është në regull, po nëse se bo nishin edhe treshin edhe dyshin, atër nuk e fitus. Prandaj tash zgjidhet. Cool. Ej, dy vetave PlayStation 4 se bepi një gabim vogël nuk e fitojnë. Do të thonë nuk e meritojnë se se kanë lexu mirë si duhet, si shkon loja. Tash vazhdojmë dhe shpresojmë që ta fitojë dikush që i ka bërë të gjithë sendet. Let's. A jeni gati? Shtypa. A jeni gati? Të i t'i lexoj njërë komentet, qarë shkruan, e treta e vërteta. Yes, yes, bye bye, nëse ti ki not bye bye. Isha Allah unë më rëzot. Hecë edhe iftar. Të lutëm më shpejtë, iftar edhe 16 minuta. Okej, okay. A jeni gati? A jeni gati, let's go, bismillah, tash. Klodian, vis posht, pik. Klodian, pik, vis posht. Vis posht, pik, Klodian, pik, vis posht. Aske. Kshush? Vis posht, pik? Po. Se ka boa. Ja. Nuk e ka boa. Vërtej se ka boa. Dhe ta shofi njerë. Follow më ka bo, ashtë në krejt në regull. Follow më ka bo. Ha? No. No, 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 no. Kontrollo ti. Pre ta kontrolloje në njerë e në une këtu. Vis posht. Pik. Klo. Nuk e ka bo.
No, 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 djema, ej, ashen, aq, Hej, zort. e si ma shpejt ashtë se Bayerni. Ajajajajajaj, sigur të krejt, yes, ajde ma shpejt se iftari, yes, të tjesht, oh my god, yes. Ej, nuk është normal, ej, vazhdojmë të ashtë shpesoj që njëre njërë të dali i vërte një Ik fitus. ta shtyp unë ta shi. Ok, bejzi shtype ti, a jeni gati? Ba janë i 3-2 u bërë. 3-2, pandaj thash. Le, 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 le. Okej. Ej, bejzi, ajde, let's go. Ajde. Prap Klejdi, apo kush më shkri? Klejti, citozi 07. Ajde ta shofi njërë. Oh my god. Oh my god. Oh my god. No, no, no. Lady. Co i tozi. Tozi 07. Fallout ka bor, ma. Lady. Kontrolora Follow jetë. ka bor. Ishte krejt në regull, po se ka bo like. Se ka bo like, krejtve që ja shkru në emrat, krejt i kam bo like. Prita kontrolluje në njerë. Jo, është Klejda Hoxha, një tjetër është. Ah, it's teatrin. Aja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 j
Armand vis posh gjata. Follow e kishte bo, po like se kishte bo. Ej, no, si s'munden ta bojnë like? Si s'munden i ta bojnë like atë postim? Disa vetëm e ledzojnë e ne bojnë... Vërtej nuk e ka bo. O, unë gla u lish. Tjap një Arjan, përshem mund një e mërë tjetër. Po, 100% se ka bo. Vashojnë tjetër, start, let's go. S'jam normal, s'jam normal. Bajerni 4-2, Arlindi Berisha. No. Aski? Aski. What the fuck? What the fuck, ey? What the fuck, ey? Arlindi Berisha. Follow? Na, as follow s'ka. Nej, se shkrojt e mirë. Mo? Arlindi? As nuk ka. Se ka. E kam bruar e sa nga. Aj, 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 vazhdojnë. Fale, gjithë qati. Gjithë qati. O, glitch është. Glitch nuk është nëmë, se i kam përvu shumë emra tjerë për shemull që i ledzoj këtu. Janë gjithë në regullë. E qëtën? Aske. Gen, do po thënë ka glitch. Get ka glitch. Djema po, problemi ashtën... Ajtë, nëse ka glitch për shemull. Këtu për shemull... Ashen kusha është këtu, sa shumë mundëm i me shku poshtë për shemull, janë gjithë që kam bo follow, e marë për shemull një... Po, shef sa shumë ka këtu. E marë një emrë që e shof këtu, për shemull, që ka bo follow, e hapë emrin aty në search, emri delen. Tash këtu për shemull që ka bo dikush fitus, nuk delen. Tash së di. Nej. Në Insta s'munde t'ket glitch, normal... Ke problem me like-et. Jo. Prit. Tetri. S'munde t'ket. Gervala... Pik. Problemi është, për shembull, as like ose follow nuk bënë, nuk bëjnë për shembull njerëzit. Ajo është problemi, as follow nuk kanë bënë për shembull. As ky. Edhe plus, ky për shembull, gervalla.ardit e ka bo veftën e vetë, ardit.gervalla. Seftën e parë, veftën e vetë, a bosh një nuk quhet. E në smundëm, s'kam qëfar të bëjnë njerëzë, kurse bëjnë ashtu si duhet për shembull. Jaj, nuk janë normal, nuk janë normal, për shemo. Për këtu zonë gjofish? Jo, për këtu... A pike në teli, mundeni gjith t'i shofim. Krejt t'i shofim. Jo, krejt t'i shofim. Vazhdojmë. Aj, që ofi njërki? Si që është e pis? Këtu për shemë u lepën fisnik, dalin shumë ma tepën për shemë. Fisnik, dalin 4. Dalin 4 fisnik në sepën. A, ky për shemë u se ka bo. Ta shofi njëre e ka bo follow. Nuk është normal. Fisnik, baftiu. As follow nuk e ka bo. Për shemull, ju që thoni ka glitch, as follow nuk e ka bo. Për të zduket? A, ta shi.
As follow nuk e ka bo. Edhe s'mundet Instagram glitch të kit. Aje ka bo tak 3 shok për shemull. Ka mëndu që është me tak 3 shok. Dhe ato 2 sejnë dhe tjera e ka arru. Edhe s'kemi ne qartë bojmë kur si kanë zgjedh. Ajde let's go baby. Ta shi të dale. Ta shi s'ka ku shkon. Sa bo një 20. Su. Ja. As ky. A nëse ka vërtej glitch, a normal s'duhet të ketë. Nëse ka, atër të ishte fitu si par që fiton, po normal, a, janë këtu gjith, ashen krejt në regull, gjith në regull. Këtu s'mundet tjetë gabim diçka. Hajde se iftari, po fatin. Let's vazhdo. Emir Bode shtrej. Ajde Emir i njerë. Ti shife follow në ti shof. Po. Si qëtë Emir Bode shtrej. E, ja për shemull kur ejpen Emir. Kur ejpen E, M, I, dalin një 20 veta. Varshna. Emir. Dhe të shofim fërë. Abër? He? Filëk bi gefelt mirë veç emri. Mos jetë. Si emri të emri? Veç një të cykë. He? Shkru njërë emri të rrëthe 4K. Ne. Si që të këkëto? Emir? Karahoda, ja. Ja, sa shumë. Nuk ashtë. Nuk e ka po? Tjetri. Tjetri. Ej, nuk ka është normal. Nuk jeni normal. Nuk jeni normal. Genti. Genti! Ja, aske. Prej, ta shofi njera ka po follow. Genti. Gendrit Aliu. Gent. Ja. Del Gendrit Ismaili. Genti, jo, si jeni normal. Ta shi Arber Veliu të dale. 6ix9ine PUBG. X. Këm duke ta shën brenda në chat. Ja, sa shën. Ka një tjetër 6ix9ine Famous. O shëf? Po. Ka një tjetër 6ix9ine Famous, ky 6ix9ine PUBG. As nuk ka bo follow. As nuk e ka bo follow. Dima është problemit se shumë veta kam bo follow ose diçka, ose vetëm kam bo tak 3 shok. Ama nuk i bojnë kret. Ja, ky për shemo s'ka bo prap follow. Dhe qëfar ti bojmë ne? Ta... R.Trepqa. Aske. Shife njëra ti. Kë ka bo follow. Si qut? Kë pik, fë pik. Next. Shumë veta ka mëndu direkt follow ose... Leonid. Prit. Uj. Ja. Leonid. Leonid. Vis posht. UJK. Ky ka bo follow. As ka bo like. Prit ta lexojm një chatin çfar thon. Kto? 2 minuta e ftere, jeni të bo najse. Jeni të bo ju najse. Jo. E një zgjidhi ti një vetë, halë, haj zot, mund të sishnë me shpejtë se iftari babi. Hajde ja, pick another one, vazhdojmë direkt. A, nuk jeni normal, nuk jeni normal. Gentik.
Ja? Ka dal? Prej ta shofi njerë këtu. Matic. Lë. O, bo, qista. Pa, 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 pa. Ajde. Djema më falnit se shkon ka gjatë, di se keni iftarin, po... Zgjedhe ti një. Unë zgjedh një, po është problemi se... Ja keni kështu. I rët. Ka thamë. Të fatit. Po, mec edhe një. Mec. Po, mos e marim atë të parin që do. Po, mos, djema, nëse nuk ashe në kjo, atër duhet atë të parin të marim. Auto lirin. Auto... Auto lirin. Auto lirin. A, asa është. Eni zani. As... Djema, e fundit a i rashën. Nëse ashtu, e zgjedhim atë parin që e ka fitu. Atë parin që e ka fitu, se për ndryshe, unë se dis. Jaj, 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 jaj. Në asë kjo. Asë ka po follow kjo. A ti e tri pari kishtë po, follow? Po, a i pari kishtë po, follow. Et edhe një ata, shim dale këtë, ku është bon të rësë? Së di ku është bon. Dali e zonë. Të janë dalë zonit. Vazhdojmë të fundi ten, për ndryshë atër. Se janë normal, se janë normal. Andin... Andin uhi. Andin, ja. Nuk ash? Dallu njërë, ne qëkrujnë këto të chati, Instagramin Djema, e vetë. Djema, shkrujnë i shpet në chat, Instagramin njërë, po. Hajde, bro, mu, përshemë blenar.k. E, blenar.k, shive njërë, ashtëm aty në... A e sigur të ka bo? Ja, s'ma qetë. Se qetë? Blenar. Në to shta më sketë një glitch. Nëse ka vërtej glitch, fitusin e para tërë du të zgjedhim. Granit Demaj, shkrujti njëri, qofim njërë. Po, ajta shofim njërë, dikur shkrujti Granit Demaj. Se qëtë? E po, Dema, ndoshta ka një glitch këtu, atër e bore... Si? Të parin që zgjodhem. Parin, bona foto. Po. Altrim se i di u kishte? Se di... Ndukët se i jo kjo, ha? Mm. Oh, kishte. Po. Prit të jetë shof. John Wick, Erion Islami, Altin Hajra, po. Altrim se i di u. Di u ishte FIFA 20. FIFA 20. Po. A, atër kjo. Irjet Halili. Po, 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 po. Irjet Halili. Vazhdojmë pas iftarit. Vazhdojmë pas iftarit. Prit, Djema, fitusi do më thonë ishte i PlayStation 4, I choose Jove. Se ndoshta, ndoshta ka probleme. Unë ta qesë në Instagram krejt, kush ka fitu vërtet, sa shte drejt. Noli, ai që u zgjoth i par i fitus, ndoshta ka probleme këtu. Normal s'duhet të ketë, për shemull. Shefe njerë. Të kontrolloj pa këtu. Kontrolloj njerë. Për shemull, këj Amar ma... Amar Magjuni që e ka shkrujt për shemë. E ka bërë, follow, po. Dalo, Granit Demaj. Granit Demaj për shemë. Sasha. Sasha, na normal. Thotën që e ka bërë. Erion dis posht. Nuk është, ja, normal. Ja, as Majlin Telshani, sash. E për ndoshtë atër ka glitch ose diçka ose zbonën, për shembull kjo e anormal duhet të bëhe. Enis Ramaj. Erion. Vis poshtë. Enis Ramaj. Dhe më thonë.
Do më thonë, do është të vërtej ka glitch, pra ndaj... Rallës tjetër nuk duhet me... Rallës tjetër nuk duhet me like, e dim, po djema fitusi u zgjodh ai i pari për PlayStation 4, unë tash ta qesë ma mbrapa kret në Instagram, fitus, gjithë fitus, edhe ai PlayStation 4, vetëm kështu kjo mundësia ashtën, se s'na qesin kret like-at, na falni për pashtu, po u zgjodh ai i pari, ai që ka fitu, ai kishtë bo follow, ai kishtë bo tag 3 shok, dhe kishtë bo ashtu si duhet, ashtën kret në regull, pra ndaj s'mundemi ashtë problem se si qetën kret. Followed, ndoshta ka një glitch vërtej, po këtu na qesin, ndoshta na qesin deri një mi koment ose pale like që kam bo. Kev kola, si qështë si ishte? Aurel... Prandaj duhet na falni, ti shkruj mja ati, Aurel, vis posht. Je, je, ndoshta... Ja, është i kontrolloj. Ne, kontrolloj njerë. Ja. Je, je. Prandaj djema, nuk i qeten të gjithë, është në problem, që ishë bre. O, s'ka glitch. E pa drejt, ku më bërë gjitha. E ditë se ka, keni bërë gjitha, të giveaway është në gjithë më në kështu. Është në pak problem. Pra ndaj, djema, aj fitusi i par, aj të zgjidhet, zbam bre. Ec, bo dhe të provojmë dhe tre erë. Ajde, okej, okay. Ta provojmë deri sa dale dikush. Po dale. Po dale, ajo është problemi që nuk delen. Ajde, të fiki. Të fiki... Zdelen. Zdelen, nuk tjetër. Delen. Edvin... Edvin... Jo. Nuk delen. Sigurt ka da një problem. Kjo. Edon pikash. Nej. Jo, së qëtën. Jo, nus. Së qëtën? Jo. Ashtë problem, djema, ashtë... Ndoshta ka da një glitch, vërtej si qëtën. Shumë veta se kishin bo follow. Ishte vërtej. Shumë veta se kishin bo follow. Po aji fitu si parë që u zgjodh, aji kishte bo tak tre shok, edhe... E kishtë bo follow faqen Getinjo 77 King 2 viza posht Po E ki pari Ja tash për shemull King Bodeshtrej Leon 14 Uuuu Djema, tash nga duli pari Që i ka bo gjitha Shko njer Djema, ky ka bo follow Ky ka bo të gjitha, King Leon E? I ka bo të gjitha? Po, po, gjitha ka Po Djema, ky King Leon i ka bo të gjitha. Qkojmë në Instagram, ta thirim njëm telefon. Na, no. No, okej, okay, ka... Privat? Mm. Djema, fitu si atër do më thamë. Shefe njëm kamerën. O, oh, janë të shkryt. King Leon. Ashtë kë... King, visposh, visposh, Leon, 14. Ky në chat që i ka bo të gjitha. Ashtë në chat, apo? Do shta edhe ashtë në chat. Provoj andi se qiri. Djema, ky... Amir të thotë provoj struk e-sports, doli! Po, struka e-sports, doli! Gentian Berisha Ja, sa është Gentian Berisha Erti Ja, gjithë, jo, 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 jo
Bëj edhe 5 gift karta pre. Djema, në të ardhmen të bëj shumë ma te për giveaway gjenë, se pas nevoj më lodhë ka shumë, ma kishe të anë mu që ati shpejta. E, bre, bo, 14 veçar ose 2014, provoje. Djema, do në thonë, hajde për hajrë, u zgjodh fitusi, King Leon, a i kishe bo kret, në ka bo të gjitha, prandaj, giveaway, do në thonë, baroj kjo, për PlayStation 4, u zgjodh, për FIFA 20, u zgjodh, për 3 gift card nga 10 dolar, ose 10 euro, ose 10 frang, ose sa i donë, u zgjodh. Unë jam në Instagram, më shkruri Leon Ferrati. Prandaj djema, fëllë me shumë që ishit po, prezent. Ja, shkrujti. Po, si? Ku që shkrujti? Kështu po. Që i ka bo gjithë, po. Edhe, djema, ai i ka bo komplet, është në kredë në regull tash, dhe ky fiton, prandaj, unë e bona tash kredë, me screenshot e gjitha, a i fitoj, a i është fitusi dhe ka që ishte personde. Neve hymë më mbrapa të luj Food Champions, mos haroni me bo në Twitch follow dhe ty mbloj aty dhe sigurisht që në të ardhmen të bëj shumë atë për giveaway, po jo në katë mënyrë me like-a, vetëm me follow edhe me tag. Atër jemi 100 milion përqind sigur, po tash fitoj King Leoni, 14, është në krejt në regull. Fëllë me shumë të gjithve, Zoti kabull krejtve që mbajnë Ramazan. Shifemi, ma mbrapa, kalofshit mirë.